Mirë mrama. Dhe ju përshëndet Rasim Baba. Hina ekstra me fol, me ju vet diçka. Kush ka fitue, kush do të fiton? E du menimin e juve, shkruni si knena, si anena. Hajde! A keni mundësi të tonë me shkru like, share? Edhe po më intereson kush i ka fitu sot zgjedhjet. Me kan jeni a, ça menimi e keni a, edhe me sha keni drejt, që e në hajde. Shoni, sonte shoni. Pyetja është, për ke shiku si knena, si anena. Kush do të fiton? T'rujt Zoti dhe ty shpirti, jam mirë se erdhe. A keni mundësi me më shkru, me më kallzu kush do të fiton sonte? Kush do të fitusi? Rasim Baba ose për këne keni menimin? O djem, a besoni si t'isha hi për politikë pa sha familje, kisha, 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 kisha fitue? Babush, së jam i gjallë jam. Albini, Albini, Albini. Edhe unë po tham Albini, po tjetër kush po thotë tjetër kush. Hajde. A keni mundësi me tregu kush ka fitue? Çfarë menimi e keni ju shqiptarët e mi? PDK. Një unë po shkruaj që të PDK. Hajde, gëzim, hajde. Hajde, gëzim, hajde. Qa i bje që ky numri 100, 1, 1, 1, 1, 0. Ja, 1, 1, 6. O djem, shikone, mos bëni hajgare me mue. Rasim, baba, baba, respekt. Respekt e për ty, t'rujt Zoti. Rujt Zoti të tonë, si kënina, si anina. Pse po më thirr bash qitash? Më ndërpreja. Ju kisha lutë të tonëve, pyetja është kush ka me fitu sonte votat? Kush ka fitue? Albin Baba, a për çfarë menimi e keni? Mos që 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 V V V V N N 6 N N 6 Keni drejt me thonë menimin ju, veç me sha s'keni drejt. Më sha mos më shani. Këtë po thoj që knena Albin Baba, knena s'po shkun kërkush. Kush ma gjuni Luan? Kush më Albin Kurti gjuni një Luan të këshyri sa shumë e doni Albinin? Tani atë qifra as lulës po gjuni, as lojka s'po bëni. Bili bëni lojka. E, kjo budallica. Po i budallica që ja desh ashtu cullak, më që ke qitë ato në fushë, më sheliza, më del problem. Qyre, qyre ti veten, qyre ti veten se u bone urë në për TikTok tu u puth të poshtë të nalt. Po, Unë po, vetëm jam banesë tem, okej? Edhe desh me najt unë në banesë tem jam. edhe une të puthsha puth në banesë tem, se ku Ti puna. u bone hurë, Ej. hurë në për krejt Gjermoninë, të poshtë të nalt. Ej, ja kum fut prom të tonëve, a? E një ma pidhnon nëse jo. He, he. Pse shka, ku në ja fute ti? Krejt be. Pse shka ja fut, po m'doket po ke pi. Prom ja kum fut të tonëve, ranë e marrë. Kuna, kuna ja ki fut? Krejt që tu. E pet, a di qa? Kur të bën njërin e flishti ose të bën e budllakina e marrive ku të pajsh lojfi 2000, 3000, 4000. Po e, sh- shka ki bo? Hajt, se unë s- unë jam kanë live, s'ku mujt më të qu, shka ki bo? Lusha me ta moca me miqtu. Ha? Lusha me ta. Po ne, Dhurata pa erë për dy. Go. Çka bëhet unë e ty me ta lidh zhivën? Çka bëhet? A kush, kush? kush ma lidh zhivën? Me ato senet e vogla, me ato senet e vogla s'lidh kurgjë ti. Rrët, Qysh? me ato senet e vogla s'lidh kurgjë. Me çfarë sene të vogla? Kush? London, thank you. Ora se kur të ku mujt unë e ty, e, ata qertë as nuk e, nuk e kanë ditë kush je ti. E, me A mund... ma është me kur të Gani. të universi herë tresh. Go, veç ti minut, go. Albi Bobën, të tonë po mënohen me myt, Liza ta o zemrën. Krejt të kanë shumë komës për mu me myt, edhe Rasimi që keti kërë gjumë tonë shpinë, po s'muni me myt Rasimin. Rasimi është i gjallë. Rasim, Qyre, një sen se kanë kuptu njerëzit, se s'kan nevojë me të myt ty, ti vetë e mytish veten. Bravo, bravo, që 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 tu ke Ti fol e mirë. mësh gropën veti, ty Që me të tu, mytën që na. që tu ke fol mirë, që tu ke fol mirë, veç që tu ke fol mirë. A, o që ashtu? A bën me shpim lu pak se po dihet ke vije e gjinit, a bën, a bën me veshti ma Veç icë. po... A bën të lutem për shkak Lizës, grus tem, femrës tem, a çaj bie me thon, për aksoj gjithë një maicë, mos i qit se po dihet ke vija cica vesh diçka. Po ti më zëm këqyrë marë? Pse po më këqyrë? Po pse po del qështu në sy krejt publikut, në një kosha. Po, po unë dal edhe pa, pa hin live edhe në rrugë dal qështu. A për shembull Liza kur po të thëmën që deshe tash i po kupton. Pa që familje si jam një hiq. Tash i po thojnë burrat janë bo budall. Shia nonën, nuk nguc më burra femra. Femra t'i ngucin burrat. Hajde, hajde, se s'hupi unë, se po mëra. Mos e bëni marak se unë jam shumë i fortë, s'hup Rasim Avdyli kurrë n'jetë. Që ata majmunat që i kina tona, t'i shkatroj, ty me gjithë ta pasharën. Rasim, ti je i hupt, bo, se ti, ti midis rruge e ki hup rrugën, po si je tu e dit. Mos fol shumë se shumë je tu fol. Ti je tu e dit, midis rruge të ka hup rruga. Ku, Edhe këtu e ku? po ja menoj Liza me të qitit ty. Ta hong dreqi zoni, çfarë zonit poshtër ki. Runa zë. Faleminderit shumë. Ku ku non Me çfarë çka do zoni po. drejt am dush? Shumë me dosh, shumë me dush me du Lizën. O Liza shumë me shti fitil am dush. Njerëz të njerëz. Ka zënë drejt, am dush. Am dush. Kallzom am dush Rasim. Am dush po thet, am dush. Fol shqip se alo shqip s'po di mirë me fol. Am dush. Am done. E am done që ishte më ndryshe s'marr vesh. O dje për tre, mal traj. Etresh, etresh, maldraj, maldraj, ira booster, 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 o jam shusa, booster, jam booster. Lip, lip, lip. E deka. E Rasim. Qyre, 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 o Rasim, qyre, qyre. Hajde, hajde, akoma shumë, akoma shumë. Gjuj ma shumë. O na kena Gjuni ma shumë, gjuni. Sot na don zemra na kena. Sot na Gjuni don ma shumë zemra. bubreca, bubrecat e TikTokut. A ki te, veç një Liza o të gjujt. Jeni bubrecat e vogël jeni. La ilaha illallah. Livriti bob, livriti, shiha nonën. Po, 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 qërja bë, që, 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 tranue, u tranue. Pej natit të, pej natit Lizës. Qëre Liza që reklamon cicat edhe bëthën, kështu që bën. Ko po Qëre, Liza, unë e kam që trupin bes, më mirë si që ti. bes po dje marre bre, që bes po dje marre bre. Pa me marrë marrë, unë jam single, unë me desht edhe deshna. Po unë jemi martu më në vlo, po merë qopë, kështu me shti bile për i natë me bërë Deshna, qa. po çfarë i martune, marti për zotën. Jem tranu gratë, pasha familje po. Keshni ju, keshni. He, pa që zhu që rrotullu, po një rrotullim, u livrit pak. Hija në. Ej, Rasim, a din Liza me këty qështo? Oj, qi, ti, ti, qi, a po vëlla mos e përmend çat çik keq, mos e përmend Lizën, ngre ngrot, le. Liza, më ja mush lira s'guxoj me dalë çashtu që je dalë ti. Pasha familjen jo. E, po që aty u ndallimi se unë, unë e bëj shka dua, vëdhe. E rune fundin, rune fundin, snipe, vibron Fal me që snipe. shlangë, as të rek më shans. Fal që shlangë. Një snipe. E, për Rasim, ja vanë e vetit, një ngjite. Ej, Rasim, në kam qënosh e fute thirrën. Pse çka do të thonë e punë? Apet po fol keq për Lizë kështu. Kështu. Të më të folë marrë për Lizën? London, Neo, dankeschön. Pse bre po folni keq? Ton po folni keq për mua. Çka Jo, keni unë bërë? kurrë s'kom folë keq për Li. Unë e Lizës kurrë si kom thonë budallica jam unë, unë se ti budalliq. Amo dhe pak me drejtë e ko. Pse me drejt? Pse për për janë mund zburrin. Unë e pa të mund si ty. Pasha bobën po. O, zoti. Pasha bobën po, po nguc edhe në live, bili, në live. Mandraj, dhurata për, për tre. Qëre, ata këllëshort veç një herë gjytë si gjujnë mo. E, ata i në gjuhët e mi, edhe po këtu që se kërkush janë që se po gjujnë, falënderit shumë. Si të dikush tu? Super E she, Tomni, super Tomni, super Tomni. e merë ma, e merë majmuna Unë e të kësaj kur t'jam në disponim, hajde. Herë tresh, dojte mandraj, mandraj. O London e je këtu, London. London kikiriki, unë jam zi jetën, veç unë jam zi jetën. Po Rasim, po ti do, ti s'pa e konkurrencë. Po shkak nuk kam vullnet edhe me lu veç të morë, që ma që lojve, mos me të morë taj po kom. Pse sina me lue. Unë hina me fol kush, kush po fiton sot. Kush? Kush pakon? Ti pakojsh. Po rregull, unë Ngo shpirti jem, unë hina me fol, kush po fiton, Albin Kurti a kush, ti hine me njëherë ma kështu në lujë. E, e kush pa fiton? Albin Kurti, po kush si baba? A je kon? A je shku me votu? S'kom pas pare për bilet. As unë s'kum pas pare për bilet, s'kum votu hiç. Hajde, a kijat mi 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 për biletin e vëcër. Hajde! London, Ari... Hajde, myt në babën, a keni bërë? Nuk të ruzën, nuk të ruzën. Ose na Lule, nuk arrin rruze. Lule, lule, lule.